Qeveria e Kosovës ka shtyrë për disa muaj regjistrimin e popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave, ndonse më parë është menduar që ky proces të filloj brenda këtij viti. Ministri i Shërbimeve Publike Arsim Bajrami, në një intervistë për Klan, thotë se arsyet kryesore të kësaj shtyrje janë problemet teknike dhe ato legale. Unë dje jam kthyer nga vizita në Eurostat. Eurostat është agjencioni evropian për çështje statistikave dhe ka marrë një lloj konfirmimi dhe pëlqimi që Kosova mundet në fillim të vitit 2009 të implementoj regjistrimin e procesit të popullsisë. Po shpresoj që dikun ka muaj prill ose fillimi i muajit maj do të mund të implementojmë plotësisht procesin e regjistrimit të popullsisë. Por nuk janë vetëm problemet teknike dhe ato legale që pushtyjnë procesin e regjistrimit të popullsisë. Pengesa kryesore duket të jenë serbët e Kosovës. Përfaqësuesit politik të serbëve të Kosovës po insistojnë që një herë për një herë të mos fillojë procesi i regjistrimit të popullsisë, pasi që sipas tyre kështu do të legitimohej pastrimi etnik në Kosovë. Dhe mund të më hapta se një pjesë e hezitimeve të ndërkombëtarëve ka qenë te ajo se a do të dalin edhe serbët në regjistrim dhe a do të përgjigjen regjistrimit të popullsisë, duke pas parasysh praktikat e bojkotit që ata kanë ndjekur Kosovë. Ne kemi shpjeguar që qeveria e Kosovës do të zhvillojë një fushat mediale sensibilizuese me serbët lokal, që ta të inkurajojmë që regjistrimin ta kuptojmë atë për çështje demografike dhe ekonomike dhe më pak si politike. Që nga viti 1981 në Kosovë nuk ka pasur regjistrim të popullsisë, duke hapur kështu mundësinë e spekulimeve të shumta rreth numrit të banorëve dhe pjesëtarëve të komuniteteve në Kosovë. Në regjistrimin e vitit 1981 në Kosovë llogaritëshin të jenë rreth 2 milion banorë. 27 vjet nga i regjistrim, ky numër është dukshëm më i madh. Qeveria e Kosovës parashikon që për regjistrimin e popullsisë të shpenzojë rreth 8 milion euro, ndërkohë që 8000 persona do të jenë të angazhuar në këtë proces.